Le të shohim paraqitjen e strukturës së Lewisit në formimin e molekulës së CF4-s. Atëherë, molekula e CF4-s përbëhet prej 5 atomeve. 4 atome fluor dhe 1 atom karbon. Pra është një molekul 5 atomike. Atëherë gjejmë atomin qëndror. Atomi qëndror do të jetë atomi i cili është në numër më të vogël. Siç shohim, te kjo molekul raporti ndërmjet atomeve të karbonit dhe atomeve të fluorit është 1:4, që do të thotë numrin më të vogël e ka atomi i karbonit. Pra Z atomi i karbonit. Atëherë atomi qëndror do të jetë atomi i karbonit. Atomi qëndror do të jetë atomi i karbonit. Atëherë, do të shkruajmë formulat elektronike dhe do të paraqesim konfiguracionin e nivelit të jashtëm. Fillimisht fillojmë me atomin e karbonit, që ka numrin atomik të barabartë me 6. Formula elektronike 1s2, 2s2p2, konfigurimi i jashtëm elektronik, 2 elektrone, 2s2, pra 2 elektrone në nivelin së të nivelit të jashtëm, dhe 2 elektrone në nivelin të nivelit të jashtëm, 2 dhe 2. Si që shohim, në gjendje normale, karboni ka valencën 2, sepse ka 2 elektrone të pa qiftëzuara. Pra, valenca në gjendje normale është 2. Por, si që shohim, të kjo molekul kemi 1 atom karbon dhe 4 atome fluor. Atëherë, duke qenë se valenca në gjendje normale është 2, pra ka 2 elektrone valentore, shohim që kjo për në gjendje normale është e pamundur. Që do të thotë që duke qenë se në nivelin P kemi një gjendje energjetike të lirë, karboni shfaq edhe valencën në gjendje të ngacmuar që e paraqesim, pra rastin e konfigurimit me valencë në gjendje të ngacmuar, kemi elektroni që ndodhet tek në nivelin së i nivelit të jashtëm, do të kaloj tek gjendja energjetike e në nivelit për të nivelit të jashtëm me vlerë plus 1. Dhe këtu do të kemi 2 së 1 dhe do të kemi 3 gjendje energjetike gjysmë të ngopura në nivelin për të nivelit të jashtëm 2p3. Atëherë si që shohim, pra në gjendje të ngacmuar kemi 4 elektrone të paqiftëzuara, pra 4 elektrone valentore, valenca e karbonit në gjendje të ngacmuar është 4. Atëherë do të paraqesim formulën elektronike dhe konfigurimin e jashtëm elektronik për atomin e fluorit. Fluori, i cili ka numrin atomik të barabart me 9. Atëherë, kemi formulën elektronike 1s2, 2s2, p5, konfigurimin e jashtëm elektronik, 2 elektrone, tek në nivelli së nivellit të dytë dhe 3 gjendjet energjetiket në nivellit P të nivellit të dytë me 5 elektrone. Si që shohim, fluori ka në shtresën e jashtme një elektron të pa qiftëzuar. Prandaj, një elektron valentor, pra valenca e fluorit është 1. Pra,
ka një elektron të paqiftëzuar. Atëherë, siç e shohim pra, në këtë rast karboni shfaq valencën 4, valencën e gjenjë të ngacmuar, ndërsa fluori ka valencën 1, që do të thotë atomi i karbonit ka 4 elektrone të paqiftëzuara që do të formojë 4 çifte lidhje me atomin e fluorit, i cili ka 3 çifte vetjake dhe 1 elektron valentor. Nëpërmjet elektronit valentor formojnë çiftet e lidhjes me atomin e karbonit. Atëherë paraqesim skemën e lidhjes sipas Lewisit. Paraqesim skemën e lidhjes sipas Lewisit. Atëherë, pra, siç thamë, atomi i qendror është atomi i karbonit. E paraqesim atomin e karbonit me 4 elektronet e tij valentore. Atëherë, secili prej elektroneve valentore të atomit të karbonit do të formojë çifte elektronike të përbashkëta me elektronin valentor të atomit të fluorit. Pra, këtu do të kemi elektronin e fluorit dhe paraqesim dhe 3 çiftet vetjake të njërit prej atomeve të fluorit. Në të njëjtën mënyrë veprojmë edhe për 3 atomet e tjera të fluorit, pra 3 çiftet vetjake, çifti i lidhjes me atomin tjetër të fluorit, 3 çiftet vetjake të atomit të fluorit, çifti i lidhjes me atomin tjetër të fluorit, 3 çiftet vetjake të atomit të fluorit. Atëherë në këtë mënyrë kemi paraqitur me anë të pikave, pra strukturat e Lewisit, ku secila prej çiftit të pikave përfaqëson një çift elektronik. Ose mund ta paraqesim, pra çiftet elektronike mund t'i paraqesim me anën e vijave. Karboni në qendër, çifti elektronik i përbashkët me atomin e fluorit, atomi i fluorit, 3 çiftet vetjake. Çifti elektronik tjetër i përbashkët me atomin e fluorit, 3 çiftet vetjake të atomit të fluorit. Çifti elektronik i përbashkët me atomin tjetër të fluorit, 3 çiftet vetjake të atomit të fluorit. Çifti tjetër i përbashkët me atomin e fluorit dhe 3 çiftet vetjake të atomit të fluorit. Atëherë tani do të kontrollojmë nëse atomet që janë lidhur plotësojnë teçin elektronik. Atëherë, shohim. Atomi qendror që është atomi i karbonit ka 4 çifte lidhje me 4 atome fluor. Që do të thotë, secili prej çifteve të lidhjes ka nga 2 elektrone. 4 çifte lidhje herë 2 elektrone bëjnë 8 elektrone. Pra, atomi i karbonit ka rreth vetes 8 elektrone. Kontrollojmë atomin e fluorit. Secili prej atomeve të fluorit, siç e shohim, ka nga 3 çifte vetjake dhe nga një çift elektronik të përbashkët me atomin e karbonit. Që do të thotë, secili prej atomeve të fluorit ka rreth vetes 8 elektrone. Atëherë, si që shohim pra, atomi i karbonit u lidh me 4 atome fluor, me anë të 4 çifteve elektronike të përbashkëta, ose 4 lidhje kimike. Një lidhje e tillë që realizohet me anë të çifteve elektronike të përbashkëta quhet
lidhje kovalente. Pra, atomi i karbonit u lidh me 4 atome flor me anën e 4 çifteve elektronike të përbashkët. Ose 4 lidhje kimike. Lidhja e cila realizohet me anë të çifteve elektronike të përbashkëta quhet kovalente. Pra, në këtë mënyrë kemi paraqitur skemën e lidhjes sipas Lewisit me çifte elektronike të përbashkëta dhe çiftet vetjake për atomet e florit në këtë rast. Lidhja ndërmjet karbonit dhe florit quhet lidhje kovalente.